Me këto vendim, gjykata e apelit në Shkodër rrëzoi masën arrest me burg, që shkalla e parë dha ndaj ish përgjegjësit të zyrës së legalizimeve Rudi Beci. Ai së bashku me ish drejtorin Besnik Kastrati, që pritet të dalë në apel ditën e njëjtë, akuzohej se në vitin 2013 legalizuan dy objekte në kundërshtim me ligjin. Seanca gjyqësore e kësaj të hënë e kryesuar nga Fioralba Prifti dhe antarët Astrid Kalaja dhe Luan Dervishi, si dhe me prokuror Brahim Ndrajonin, u shoqërua me parashtrimin e të gjitha pretendimeve nga palët. Fillimisht ishte avokati mbrojtës Anton Kosteri, që i quajti pretendimet e ngritura nga prokuroria dhe akuzat si të pa arsyetuara. Ai theksoi se masa arrest me burg nuk i përgjigjet asnjë kushti, prandaj kërkoi shfuqizimin e këtij vendimi. Më pas ishte veti akuzuari Rudi Beci, që pasi u pyet nga togat e zeza nëse kishte ndonjë pengesë për legalizimin e këtyre dy objekteve, njëri në Shkodër dhe tjetri në Mjet, theksoi se nuk kishte, pasi më parë ai ka parë lejen studimore. I pyetur sërish nga gjykatësja se a kishte pengesa të tjera për legalizimin, kur dihet që me planin rregullues kjo zonë nuk lejon ndërtime mbi 10 kate, Beci shtoi se kjo nuk qëndron, pasi përballë këtij pallati ka të tjera ndërtime me 11 deri në 13 kate. Ish përgjegjësi i zyrës së legalizimeve shkoi më tej kur tha që ndërtimet janë kryer përpara vitit 2009. Ndërsa vetë bashkia ka hartuar planin rregullues pas këtij viti. Më pas ka qenë prokurori i çështjes që mori fjalën, ku nga trupa gjykuese ju kërkua argumentimi ligjor se cilin nen dhe ligj ka shkelur Beci, mbi të cilin ky organ ka ngritur edhe akuzat. Pasi nuk arriti të ishte konciz në këtë pikë, vërejtja që ju tërhoq prokurorit dhe nga kryesuesja trupi gjykues u bë tërheqja për marrjen e vendimit, ku gjykata e apelit vendosi vetëm detyrim paraqitje për Rudi Becin, që u prit me ovacione nga familjarët e tij.